Apartamentet vijnë të shtrentohen dhe referuar matjeve të Bankës së Shqipërisë, çmimet u rritën me 11.6% në krahasim me vitin e kaluar. Për shkak të çmimeve të larta të banesave, po rritet edhe kërkesa për kredi pranë bankave tregtare në vend, ku sipas raportimeve nga agjencitë imobiliare, 40% e banesave janë blerë me kredi që në 85% të rasteve ka mbuluar deri në 60% të vlerës. Ky ekspozim i bankave ndaj sektorit të pasurive të paluajtshme ka shtyrë Bankën e Shqipërisë të miratojë një rregullore për monitorimin e treguesve mbi kredidhënien dhe investimet në prona të paluajtshme. Sipas Bankës së Shqipërisë, kjo rregullore ndihmon në parandalimin e rrezikeve që mund të vinë nga goditjet e papritura që mund të dobësonin fuqinë paguese të bizneseve apo qytetarëve që kanë marrë kredi. Në vendet e Bashkimit Evropian ku përdoret kjo rregullore, konsiston në vendosjen e tavaneve për kredin që merr një individ apo biznes për pasuri të paluajtshme, për shembull, duke caktuar kusht financimin e blerjes së një banese jo më shumë se 80% të vlerës së saj. Aktualisht Banka e Shqipërisë ka miratuar vetëm rregulloren, por nuk ka përcaktuar kushte apo tavane që do të vendosen në rast të një rreziku në të ardhmen. Vetëm në muajin gusht kredia e dhënë për pasuri të paluajtshme ishte 2.9 miliard lek, ndërsa për periudhën janar-gusht kredia për këtë fush arriti në 6 miliard lek.